Në zonat malore të qarkut të Korçës kultivohen dy bim medicinale për të cilat ka kërkesë të lartë në tregun evropian. Bëhet fjalë për dëllinjën e zezë dhe mollën e egër, dy bim me vlera të larta ushqyese dhe mjekësore. Dëllinja e zezë njihet për frutat e saj aromatike, që përdoren në industrinë farmaceutike, kozmetike dhe në prodhimin e pijeve tradicionale, ndërsa frutat e mollës e egër përdoren për prodhimin e uthullës natyrale, reçelit dhe lëngjeve të pasura me vitamin C. Sipas grumbulluesit të këtyre bimëve, Gjergj Qibuku, interesi për këto kultura pritet të rritet dhe më shumë, pasi tregu vendas dhe i huaj po kërkon gjithnjë e më shumë produkte natyrale. Megjithatë, pavarësisht kërkesës në rritje, sasia e prodhimit nuk arrin të plotësojë nevojat e tregut. Produktet e egra kemi dëllinjen e zezë, mollën e egër, kokrën e trëndafilit, cila këto po bëhen gati për eksport. Nuk kemi patur prodhimin e dur, kërkesë po të me shifra kemi pasur mbi 100 tonë, dhe ne sot bëjmë nuk i bëjmë 40 tonë. Kjo është nga mungesa e njerëzve nga zonat rurale që mblidhin këtë produkt. Po mendojmë dhe për të që ta kultivojmë dhe këtë në këto zonat, ku i takon zona e Sekës, Devodit dhe rajon lartë në rreth të Gramozit, se kjo është një gabim që aty ka më shumë prodhim dhe ka rendiment. Shumë grumbullues dhe përpunues të bimëve mjekësore dhe frutave bio po përballen me mungesë të fuqisë punëtore, sidomos gjatë periudhës së vjeljes. Kjo ka bërë që një pjesë e frutave të mbeten pa u mbledhur, duke ulur potencialin e eksportit dhe të përfitimeve për fermerët.